Vllazën të nderuar, shumë të respektuar, me lejoni nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit t'ju përshëndes me Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. E lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu në këto momente që të na furnizoj me iman stabil dhe të njëjtën kohë me një dashamirësi të madhe për fenë e tij, duke dërgu salavate dhe shumë selame për Muhammedin a.s., për familjen e tij, për shokët e tij dhe për mbar umetin e tij deri në ditën e madhe të lahtarisë. Ajo ditë e cila po e pret njerëzin, ajo ditë e cila do t'i qetë në shesh të gjitha pa drejtësit, ajo ditë për të cilën Allahu shumë ju ka fol njerëzis, madje ka dërgu libra për atë ditë, madje ka dërgu pejgamber dhe ju kanë fol pejgamber për atë ditë. E ne e kena pjesë besimit islam, është sharti i imanit me besu në ditën e ringjalljes, në ditë kur para Zotit ton kemi me dalë, inshallah me iman e inshallah me faqe të bardhë, ja Rabbel Alamin. Vllazën të dashur, si çdo xhumo, edhe në këtë xhumo, me lejen e të Madhit Zot, duke u mbështetur te Allahu, se pa ndihmën e Tij edhe pa mëshirën e Tij na këtu nuk do të kishim ardhur. Prandaj krejt këto sot që na i posedojmë, gjitha këto begati dhe gjitha këto nimete që na sot në dorë i kemi, vllazën një gjë duhet ta dimi i madh i vogël, se pa lejen e Allahut, pa ndihmën e Allahut, pa mundësinë që Allahu na ka dhënë, vallahi përpjekjet e tona do të ishin të kota. Mirë po Allahu Dhul Gjelal na ka mundësu, na pak jena munu, e Zoti shumë na ka letu. Prandaj dhe populli e ka një fjalë të urtë, thot munohu ti pak, e Zoti ty shumë, që do të thot kjo tipike fjalë e mirë, fjalë e urtë, që përkan me mësimet e fesë islame, dhe kështu kërkan Allahu prej neve që na mu munu, e pastaj i Madhi Zot nuk na lën pa na ndihmu, e nuk na lën pa na gëzu, e nuk na lën, pra në një fjalë nuk na lën larg mëshirës dhe rezultatit dhe suksesit që secili prej nesh e kërkon. Vllazën të dashur, sot është xhumo, edhe si çdo xhumo besimtari duhet mu munu sa më herët në xhami me ardh. Për shkak se janë dy meleq aty të dera që po rrinë, dhe secili njeri i cili po kalon janë duke regjistru. Na nuk i shohëm, po i besojmi porosive të Muhammedit a.s. Edhe na nuk i shohëm, po ato na shohin. Prandaj derisa ato janë duke kry punën e vet, edhe ne jemi duke kry një punë për të cilën Allahu na ka thirrë. Këtu jemi musafir të Allahut, këtu jemi shpit Allahut, edhe ne robërit e Tij e kemi obligim u munu që njëri tjetrit me ja letu. Prandaj fal Zotit për këtë ambient të mrekullueshëm, pastaj edhe për juve të dashurit e mi, që sot jemi këtu edhe kryemi këtë obligim që Allahu Gjelle Gjelaluhu na ka ngarku. Vllazën të dashur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë ishte duke kalu pranë rruge, edhe po kalon një xhenaze, edhe po i thojnë sahabët filani ka vdek. Pejgamberi alayhis salam tha, ose është musterihun, ose është musterahun minhu. Shqip i bjen, ose tha ka pështu, ose të tjertë prej ti janë pështu. Ose mund është me përkthy, është i qetë, ose të tjertë janë të qetë prej ti. Ose mund është me përkthy, është rahatu, ose të tjertë janë rahatu. Kështu e ka thonë pejgamberi alayhis salam. Kur e vetën, ja Resulullah, pse tha për e thu këto? Tha se s'ka njeri në këtë dynjë që des. Tha nëse kon besimtar i mirë, sa ka qenë gjallë, ka qenë njeri i mirë, ka qenë i sjellshëm, ka qenë i edukueshëm, ka qenë i qetë, ka qenë produktiv, ka qenë
besimtar, burri mirë, tha ai njeri kur vdes, tha, ai rahatuhet prej gojleve të kësaj dynjaje. Se kjo dynjaje ka gojlet e veta. Ose tha ka mundësi gjatë jetës ti, ky njeri mu konë zullumqar. Mi ju bo zullum të shpia, mi ju bo zullum vllaznillakut, mi ju bo zullum kojshive, mi ju bo zullum farefisit, mi ju bo zullum mandjet antarëve të familjes. Tha edhe kur vdes ky zullumqar, tha të tjerë të rreth tij tha pshtojnë, edhe çlirohen. Për këtë arsye tha vënën janë i menen mirë, tha. Apo doni tha me kon prej atyne cilët keni më u rahatu prej kësaj dynjaje, apo keni qef tha me kon prej atyne që tjerët kanë më rahatu prej teje. Në këtu tha e ki mundësin me zgjidh. A o më mirë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti më rahatu prej dynjaje, edhe më shku të Allah i gëzushëm, a maruna zëtë të tjerë të më rahatu prej teje, e për këto dytë, tha pasha zëtin, tha, a i cili e ka këtë punë, tha leta di mirë, tha se nuk i ka punë të mirë, me Allahun gjelle gjelaluhu. Për këtë arsye të dashurit e mi, mbi faqen e dhejut, njerëzit sot jetojnë, punojnë, angazhohen, munohen. Mirë po, mos harroni se ma gjatë kemi me jetu në barkun e tokës se kemi me jetu në bifaqen e dhejut. Djetarët e kanë po një krahasim. Kanë thonë, cili është krahasimi mes qëndresës apo prezencës se njerëzve në barkun e tokës edhe në bifaqen apo në bishpinën e tokës. Kështu e kanë qujtë dhejun apo tokën. Kanë thonë, djetarët, krahasimi është mes, sikur se kur kemi jetu në barqet e nënave tuna, thot, ashtu thot është krahasimi mes jetë gjatësis se njeriu që jeton në barkun e tokës deri në ditën e kiametit. Thot, nëse njeriu jeton në mbi faqen e dhejut, 70 vjet, 80 vjet, 90 vjet, hajde leja 100 vjet, me siguri se ma gatë ka me jetu në barkun e tokës se sa ka jetu në bi faqen e dhejut. Atër vllazën të dashur, na si mbas mësimeve islame, na e dina se njeriu nuk ka qarë pa i bo 4 bota, pa jetu 4 lloj bote. Bota e pare kemi kalu tona, është barku i nënave tona. Bota e dytë është mbi faqen e dhejut. Bota e tretë është në barkun e tokës, në dhejken, është një jetë në dhej. A e dini vllazni sa pyetja bëhet në dhej? A e dini vllazni sa njeri gëzohet në dhej? A dini sa njeri i dhënohet në dhej? Sa njeri e shen sabat xhenetin në dhej? Sa njeri e shen xhehenamin në dhej? Sa njeri në akşam e shen xhenetin, sa njeri e shen xhehenamin në dhej? A e dini vllazni se edhe atje poshtë ju vjen era e mirë, po dhe atje poshtë ju vjen era e keqe në dhej. Në anën e djathtë fryn xheneti, në anën e shmajt fryn xhehenami. Sa ma shumë vepra të mira, aq ma shumë i sigurt prej atyne frymave të xhehenamit. Sa ma pak vepra të mira, aq ma i pa sigurt prej frymës xhehenamit. Prandaj vllazni, tani masani dietar kanë thonë, a ka ma shumë banor në jetën e varrezave, a mbi faqen e dhejut? Kanë thonë, gjithsesi, ka ma shumë banor në barkun e tokës se sa ka banor në bifaqen e dhejut. Qëtë bota i numëron dikon 7 miliard njerëz. Mirë, po prej Hazreti Ademit a.s. E deri sot 100% banor ma shumë ka jeta në varreza se sa ka banor në bifaqen e dhejut. Andaj vllazën të dashur, Allahu ne ka caktu 2 melaçe, cilat në rrinë në lloj kujdestarie. Ato rrinë me neve, ku të shkojna? Mi po shumë është interesant se ato melaçe po u lut kanë për muslimanin, po u lut kanë për besimtarin, po u lut kanë për njerin e mirë kur besimtari hyn në vende ku përmenet Allahu. Krejt të melaçe që kena na me veti, lutën për neve që sot na jena në xhami. Lutën. Thojnë, o Allah, këti njeri cili na ka sjellën në këtë vend, o Allah, pranoja ibadetin, ruja familjen, jepja bereqetin, mos ja mungo bereqetin, shtoja rahmetin, po u lut kanë. Por vllazni edhe melaçet cilat trupi insanit shkon në vende ku nuk është Allahu razi, ato po u lut kanë te Allahu, o Allah, këti njerit paksoja bereqetin. O Allah, mos e bëra hat në shpinën e vet.
O Allah, kështu e kështu, po u lut kanë kundër këtij insanit i cili ka pas mundësi me shku në vendet halalit, por e ka dërgu trupin e vendet haramit, edhe ato po u lut kanë kundrejt teje. Mi për të dashurit e mi, o shumë është interesant se atje në Varreza, kur po vdes ka insani, edhe të bëhen njerëzit, edhe kur të bëhen njerëzit e marrin besimtarin, por e marrin edhe njeriun, qoftë besimtar ose jo besimtar, qoftë i dëgjueshëm i Zotit edhe qoftë i pa dëgjueshëm i Zotit. Po e merr kanë të dashurit e mi, edhe po e takoj kanë me antarët e familjes. Halo para se mu bu kiameti kjo është. Shpirtat e njerëzve takohen me zveti. Edhe ata që kanë vdek më herët, tash pyesin, u dek baba, u dek gjyshi, u dek i vjetri, ai tash kush vjen pe antarëve ti, ai pyet. Tha çush i kam djalin e, çush i kam vajzat e, çush i kam nipat e, çush i kam stërnipat e. E në mesin atyne që po vet ka për një njeri i cili u dek para këtij i cili u shku moti. Vallai thot, unë për të nuk di se moti u dek, ai u dek para meje. Ko që 10 vjet u dek. Thot sa so këtu a? Vallai thot neve nuk na ka ardh. Thot neve nuk na ka ardh. Atëherë pas kanë me fillu me çaj ton, pas kanë me thonë ka shku të xhehenemlit. Pas ka shku të xhehenemlit. E ky dietari thot, keni kujdes thot, se në ditën e kiametit, edhe para se mor dita e kiametit, në jetën e Varrezave, mos për ju bëhet pyetja banorëve të Varrezave, të xhenetit, edhe kanë me thonë ku është filani, e ky që u dek toze, rish, tazi, me thonë vëllai u dek para meje mëti, pse so këtu a? Runu thot se ju cilët jeni gjallët e keni këtë mundësi që mu taku me para arsit e juj, cilët kanë ndru jetë para se me shku, para se me ardh dita e kiametit. Qysh vllazni, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësu, por edhe këtë Allahu e ka kallëzuar në Kur'an, që banorët e xhennetit edhe banorët e xhehenemit dy herë në ditje e shohin vendin e vet, ku kanë me shku. Xhenemlit e shohin xhehenemin dy herë në ditje, në sabah dhe në akşam, ka thonë Allah. Kanë me po vendi ku kanë me shku. Edhe luta thonë, o Allah, ja Rabbi mos e bë kiamet kurr, pse e din çka i pret. Për që ata na lutemi edhe namaz, o Allah, mbrona prej azapit vurrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kaloi pranë dy vurrave, ishin tha vurret e tyne prej thatësisë të madhe, e morri një pem, ose e morri një drut, i cili ishte me fleta të njuma, edhe e mbulli një ato, kur e pyetën pse ja Resulallah, tha se kjo më u fladit vurret, tha se janë të bon azap që tash. Masane ka ardhur hadithi tjetër, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kemi kalu pranë disa vurreve, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, kur tha janë varros ta çta dy, kur janë varros ta këta dy, tha janë varros ta shumë, do më thonë kuha e tyna shumë e freskët, tash janë varros. A e dini tha se këta dy, tha janë duke u bo azap të Allahu xhelle xhelaluhu për dy sene shumë të thjeshta, cilat juve ju duken shumë e thjeshtësht. A e dini çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha kanë bo fitne mes popullit, kanë shti fjalë, e boni, e tha, kanë shtu, kanë hik të vërteta, kanë mbulu realitete, do më thonë kanë bo veprime të cilat populli thot fitne. Edhe e dyta tha, është për diçka të cilën tha nuk ju pranohet namazi. Kur kanë kry nevojën e vogël, tha nuk janë pastru me ujë. Nuk janë pastru, nuk kanë pas kujdes ndaj teshave të tyre. Nuk janë rujt për papastërtisë. Neve vllazni na do këtë thjesht kjo punë. Për ta Allahu dhul xhelal ka pesh se Zoti është i pastër e don pastërtinë. Allahu xhelle xhelaluhu nuk e don pa pastërtinë. Madje ti nuk mundesh me u fal, ti na ta falesh, mirë, po nëse nuk je abdes, nuk je i pastër, nuk të pranon Allahu xhelle xhelaluhu. Nuk e pranon atë namaz. Madje kemë dhon azab, kemë dhon sual, kemë u përgjigj para Allahut, vllazën të dashur për atë pa pastërti.
Edhe për këtë arsye dietarët pastaj e kanë bën një monolog shumë interesant, të cilin është mirë me ndëgju. Ka thonë çudio puna me ty o njeri, o biri i Ademit. Ka thonë kur ke lind, ngënë me vëmendje, kur ke lind ta kanë thirr ezanin pa namaz. Secilit fëmijë musliman duhet me athirr ezanin krah të djath, baba, gjyshi, apo mundet edhe hoxhen me thirr. Me athirr ezanin. Mirë po, thirret ezani pa namaz. Nuk ka ndonjë ceremoni diçka. Mirë po thot, kur ki me vdek, kanë me ta fal namazin pa ezan. Edhe çashtu është. Falet namazin xhenazës, as nuk ka ezan, as nuk ka ikamet. Domthon kur ke lind ta kanë thirr ezanin, a nuk ta kanë fal namazin. A kur ke vdek, ta kanë fal namazin, a nuk ta kanë thirr ezanin. E dyta, kur ke lindi këtë dynja, nuk e ke ditë se kush të kanë nxirr nga barku i nanës. Mirë po dhe kur ki me vdek, nuk e din se cili njeri ko me qti ty në dhej. As njoni në pineve nuk e dina se kush ka me nashti neve në dhej. Cili njeri i fundit ka më konë darja me sme dhe ti. E treta ka thonë, kur ke lind kanë pastru, avretin ta kanë mlu, po gjithashtu edhe kur ke vdek, të kanë pastru, avretin ta kanë mlu. Me qefin, na musliman me qefin i qefinusum, kurse pa besimtar tjerë, jo musliman, ata me tesha i qujnë. Mi po edhe zjarputista që i kallin gjenazët, para se me i kalli pastrujnë. Është regull i përgjithshëm. Regull ndërkombëtar, cilën Allahu Gjelle Gjelalu e ka zbritë të gjitha krijesat. Edhe atë regull Allahu Gjelle Gjelalu nuk e ndran. Pastërtin, për shkak se ke ardhë në këtë dynjë duke u pastru, ki me dalë për kësaj dynjë duke u pastru. Tash, a je me besim, a si për me besim, kjo është çështja në dorën e Allahut Gjelle Gjelalu. Pastaj thët, kur ke lind këtë dynjë ton njerëz, i madh dhe i vogël, pa varësisht çfarë do statusi që kanë pas gjatë jetës tyne. Madje edhe nëse edhe kriminalët, kur kanë qenë të vëgjël, janë gëzu familjarët e tyne, janë gëzu për ta. Mirë po thotë ki kujdes thot, se me vepra tua mundesh thot, kur dilsh prej kësaj dynjaje, të tjerë të mu gëzu për vdekjen tonë. Por thot, ma mirë është kanë me vepra të tua, të tjerë të me qajt e ti me kesh. A ka mundësi e kundër ta me kanë? Ka mundësi. Për shkak se kem varet prej veprave të secilit njeri. Thot, kur ke ardhën këtë dynja, ke ardhë prej ngushticës të madhe të barkut nënës tonë. Thot, edhe prap kur kthehesh, ki me hythët në rësirë dhe në ngushticën e tokës. Kështu që thot, nuk ka thot mundësi ti me pa dritë, përveç se nëse ti ke qenë këtë dynja, duke e kry obligimin ndaj Allahut Gjelle Gjelaluhu. Prandaj, kur u linde edhe u rrite, njerëzit pyesin për ty, çka po punon? Ku po punon? Kjo pyetja është e cila secili njeri pyet. Sidomos da shqiptar tash edhe pak më gat pyetëm, nuk pyesojnë ku po punon, po thonë edhe sa ki rrugën. Atë pak këtu po dolim pak prej teme, edhe kena marrë halo më shumë, po dolim deri në fund. Edhe halo pak më hime pak më thellë, a në botë nuk pyesin njerëzit dy pyetje kur mos i bash kulturë. Sa me rrugën ja, edhe dyta nxënësin dhe studentin kur mos e pyet çfarë nota shiki. Kjo është rregull. Mundesh me pyet apo mundesh me mësu. Qysh me kalon me provime. Ama mos pyet për indeksin edhe për ditarin e tij. Të kaluamën, na kur kemi qenë në shkollë, ose gjenerata jon, ose më mirë me thonë gjeneratat e para luftës, ditari nuk ka mujt gjithkush me këqyr. Vetëm është dosht prindi ose kujdestari i fëmijët. Sepse është sekret. Atu pasqyrohet suksesi nxënësit. Andaj është vërtet kulturë e madhe. Prandaj thot ky dietar shumë interesant, thot kur linde dhe u rrite, njerëzit pyesin për karrierën tonë dhe për të arritat e tua. Mi po kur të vdesësh, nuk ka me të pyet Allahu cilin fakultet e ke kry, s'ka me të pyet Allahu azza wa jall çfarë pune ke kry, por ka me të pyet Allahu azza wa jall çfarë veprash i ke pas. Cilat vepra i ke punu? Ato vepra cilat ti i ke punu, a ka qenë razi Zoti me ty, apo nuk ka qenë në razi Allahu me ty? Prandaj, të dashur të mi,
është me rëndësi na me bo një pyetje vetës tonë, a jemi në gjendje na, vllazën të dashur, sot me vdek edhe mu ballafaqu me meleqt e Allahut. Edhe na mu konë ballhapën. Se cili edhe ai që punon mirë, edhe ai që punon keq, thot një përgjigje, ju. Ai cili punon mirë, çka thot? Thot kisha pas shef hala ma shumë e punu. Kurse ai që punon keq, thot vallahi ju, thot se kisha pas shef që ato gabime cilat i kom bo, po du jetën e kësaj bote mi përmirësu. Atëherë vllazni përderisa ka çështu, atëherë ne cilët jemi gjallë e kemi mundësinë me i shtu do vepra të mira, por edhe kena mundësinë me i përmirësu do vepra të cilat nuk i kemi pas ashtu qysh ka kërku Allahu Gjelle Gjelaluhu. Thuat atje vllazni, e ka transmetu një dietar një hadith shumë interesant, jam i bindur që se keni ndëgju këto më herët, nashta edhe keni ndëgju se njerëzit po lexojnë edhe sa do është gabim me thonë veç unë i di, qaj që thët veç unë e di e qaj sen nuk din. Ai cili thët veç unë e muna, di nëse ai kur gjë nuk munët. Ai cili thët veç pa mu s'muni, di nëse veç pa të muneni. Kjo është rregull. Ai cili thët valloj nuk di une, po munona, qaj din. Ai cili thët po munona, pe i ti ka me në fat, pe i ti ka dobi, insha Allah. Edhe vjen meleku i vdekjes me amor shpirtin një pasunikut i cili njët vetë nuk e kish dit vllazën, nuk e kish dit çka është me dhonë për Zotin. Pasuni sa qel që thët populli sa shesyni, krejt arat e ti, të mbjellrat e ti, në atë ko njerëzit punojshin për ta, mirë po zullum punëtorëve, zullum njerëzve, kur pa dhonë dërshtrëngum, Allahu nuk e dën njerin dërshtrëngum. Allahu e dën njerin dërshlir. Allahu e dën njeriun i cili është bukëdhënës. Nuk e dën Allahu njeriun bukë përmës. Edhe vjen meleku mi amor shpirtin, edhe të raket nder. Dalin familjarët e tij e shohin melekun, i cili ish ardhë në formën e lypsit. Në formën e lypsit edhe i thojnë, ku është zotënia i kësaj kalaje? Ku është zotënia i këtij venit? Ata thonë, pse çka po don ti me ta? Thot kam ardhur me kërku prej ti diçka të madhe. Thot ai me ty thot nuk pranon me fol. Thot ani thot bëni selam, thot se brenda shumë pak kohësh i kamet risk edhe pak me jetu, ko mu taku me musën e meleku i vdekjes. Edhe i kallzona e nin për mëna, o thot kthene për thot qyr munën me korruptu dyqyshna, qyr munën me mashtru dyqyshna, qyr një dyqyshna me abo, kajt pasunin me dhonë veç jetaj edhe pak. Atër vjen, thot, jo. Edhe në ato momente, thot, i kire shumë pak, ku, thot, jepe, thot, atë testamentin e mramë, ose jepe atë emanetin e mramë, ose atë kshilën e mramë, thot, bima një sanokat këtu me pasuni që i kum të bue, me florije, me ari, me argjente, me lira, ja bin, thot, qelni, edhe i nis me i nem, i nis me i malku, pare që i ka të bu gjatë jetës e lirate, edhe nis me i malku, atër njët një zonë prej sanakut. Lëshuat një zonë prej sanakut, thot ti neve mos në nem, për ne me vetën tënde, sepse këtë pasuni, Allahu ta ka dhuru ty, që ti me shku në gjenet, me dhonë zeqat, e me dhonë sadak, e me i gzu njerëzit, e me ja ulon njerëzve burqin, e me unimu njerëzve, e me ja udhon hakun punëtorit, e mes me shkel njerëzën e punëtorit, e kështu me radhë, thot, por neve thot mos na mallka, por mallkaje thot vetë vetën tënde. Atëherë, thot, ky njeri pas ka dhonë një klith më të madhe, thot, a ka mundësi, thot, mu këthy edhe njëherë, pasha Zotin, krejt që ka kam, kisha me e hargju dhe me shpenzu, vetëm që sot tisha ballafaqu me melekun e vdekjes xhenetli, e jo mu ballafaqu me melekun e vdekjes xhenemli. Vllazën të dashur, njeri na me islam e kena obligim me punu, e kena obligim me mu pasunu, e kena obligim me u gjallnu, mirë po me njerës, mirë po mos me hin hak kërkujna, mirë po vllazën, jo me keq përdor pasurinë e tjetrit, jo me keq përdor pasurinë e jetimave. Nuk është rastisht vllazni që ka përmend Allahu keq përdorimin e pasurisë jetimit. Nuk është rastisht. Madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku i ka numëruar mëkatet më të mëdha e ka radhit edhe
kush e han pasunin e jetimit. Ai I cili han pasunin e jetimit, le ta di se ka hongër zjarr xhehenamit, edhe ka mu ballafaqu nesër para Allahut Azza wa Jall. Pastaj vëllezër të dashur, është edhe çfarë shumë e rëndësi keq përdorimi pasurisë publike, për të cilën vëllezër të dashur është emanet I Allahut. Çdo pasuri publike, nëse nuk trajtohet sikurse pasuria të cilin ti duhet me rujt, të cilin jep mund, sikurse mallin tënd, cilin mundohesh me rujt, dije vllazni, dije se nuk keme mujt me arrit me dhon rezultatin tënd. Këto e kanë përmend dietarët, këto e kanë përmend vllazni ulemat, komentatorët, ai I cili nuk e trajton atë sikurse shpirtin e tij, që ka qef të pastër me pas pa njolla, le ta di se I ka hin hak Allahut dhe I ka hin hak pejgamberit alayhis salam, edhe I ka hin hak besimtarëve nesër kur do të dalin para Allahut Azza wa Jall. Prandaj shpeshherë vllai dashur mos merr lakmi në ata të cilët janë duke shpërdor pasurinë publike. Mos merr lakmi, se ndoshta ti shpirti lakmon, se na jemi njerëz, edhe është e mundur njëri me lakmu. Mirë për vllazni, mos lejo goja jote këto me ta bë ispat, mos lejo goja jote këto me shqiptu, mos lejo vllai dashur se nesër në ditën e kiametit, pasha Allahin për këtë arsye ka thënë pejgamberi alayhis salam, mos porin xhenet, kush ka me hy, ka thënë për njerëzve, kanë thënë fukaret. Fukaret, kur e kanë pyet pejgamberin alayhis salatu wassalam, kur e kanë pyet, kanë thënë me kën ki qef mund gjall, pejgamberi alayhis salam ka bëu dua, ka thënë o Allah mund sa më mund gjall në mesin e fukareve. Në mesin e fukareve. Pse vllazni? Se I ngiti ton 8 kur s'ja beson. Kur? Pse me Ramazani? Po më apo me dije njerëzve një herë, bili një herë në vjet. Ju që jeni të pru, besoj atij I cili nuk ka. Edhe dije si kime dhon përgjegjësi para Allahut Azza wa Jall. Atër vllazni këto mësime që na I thojmë runu, mos jeni në hak të huje, keni kujdes se keni me dhon përgjegjësi para Allahut. Çka I bën kjo? Çfarë urtësi është? Çfarë porosi është? Kjo nuk ka porosi që na me jek dorë tash, musliman veç duhet me nejt, veç me ro salavat, mos me punu, nuk I bën çështë. Kjo gabim kështu me menu. Unë e di që ju nuk meneni, por mos me dhon hapësirë shejtani vezvese me bë, na e kena obligim tash non stop me ju thon. Sa herë ju thonë keni kujdes, mos lani dynjon zemër me ju hi, na non stop thonë se kena për qëllim që ju me hiq dorë pe dyjes, sepse besimtari duhet më kon edhe I pasur shpirt, por edhe I pasur në xhep. Nuk bën të dashur të mi e kundërta siç ka thonë dietar me këtë edhe pe përfundoj, ka thonë nuk ka problem, ka thonë prezenca e njeriu në dynjë, por është problem I madh dynjaja me pas prezencë në zemër. Thot ty të ka kriju Allahu, ti më kon do thot udhëhet si dynjas, e nuk e ka kriju Allahu dynjon, ajo ty me të udhëheq. E çysh ka mundsi ky menaxhim I sukses shumë ndodh kur ti je besimtar I Allahut hakikat. Një pjesë kohës ja kushton Allahut, një pjesë kohës ja kushton prindërve, një pjesë kohës ja kushton familjes, një pjesë kohës fëmijëve, një pjesë kohës punës. Kur ti menaxhon këtu, atëherë me lenë Allahut, Allahu Gjelle Gjelalu ka me ta mundësu që këtë dynja, që ka thonë Sheikh Abdul Qadir Arnauti, një djetar shumë I madh me përjarë shqiptare, sidomos kosovare, vllazën të dashur, thot dynjaja është sikur se hija. Nëse mundosh me nxon hijen, thot kur, thot s'ki me mujt me nxon, por nëse ti ik prej saj, thot aja vjen pas teje. Hija, ti si të largosh, aja vjen pas teje. Nëse ti I mësysh asaj, aja ik prej teje. Prandaj thot ki kujdes, ti duhet më konë në raport me ta, sikurse njeriu me hijen e ti. Ti ec, aja vjen pas teje, edhe dynjaja vjen pas teje me lejen e Allahut Azza wa Jall. Provane vllazni sa Allahu Azza wa Jall kom ju dhon sukses me lejen e tij subhanahu wa taala, sepse besimtarët e kanë provu, edhe kanë pas pasuni, por atë njëjtën kur rob dynjas nuk kon. Por vllazni kanë qenë rob të Allahut Azza wa Jall. Qofshin faqe bardh, faleminderit shumë për vëmendje. Tash e trosu me zonin, edhe ndëgjoj me vëmendje. Nuk më mërmene që po nërthni, ha? Ja, mirë, alhamdulillah. Allah I rujtë, ja Rabbi. Që kjo është vllazni nëse punëve janë zonë ranin, edhe bashk mundu me arrit deri në të knaci, ja Rabbi, që jemi bashk edhe të knaqun, ja Allah mundsana edhe në xhenet më kom bashk, edhe të knaqun me zveti, se nuk ka rrugë dalje tjetër pa u ballafaqu me çastet e vdekjes. Allah na lehtësoft, ja Rabbi, edhe nalni telefonat dhe përcjellni me vëmendje hutben e qofshit faqe bardh.